Kërkesa e deputetit Eduard Selami për mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike pas 4 humbjeve ishte një propozim për mocion mosbesimi ndaj leadershipit e kryetarit Lulzim Basha, edhe pse qëndrimi i Sali Berishës konsiderohet si përcaktues për fatin e kupolës drejtuese të Partisë Demokratike. Eduard Selami, i mbështetur edhe nga Majlinda Bregu dhe disa deputet të heshtur, për herë të parë kërkoi rishikimin e pozitave të leadershipit të Partisë Demokratike në një mbledhje të Këshillit Kombëtar. Kjo kërkesë u pasua me një stuhi reagimesh në kampin opozitar në mbrojtje të Lulzim Bashës dhe bashkëpunëtorëve të tij të ngushtë. Megjithatë, Eduard Selami, i cili nuk e ka fshehur ambicien për të drejtuar një ditë Partinë Demokratike, nuk heq dorë nga kërkesa për analizimin e katër humbjeve radhazi dhe ndajen e përgjegjësive, duke ndjekur rrugët që parashikon statusi i Partisë Demokratike. Sipas burimeve, pas asaj mbledhje tensionuese, Eduard Selami ka vijuar takimet dhe konsultat me deputetet e Partisë Demokratike dhe antarët e forumeve të partisë për të mbledhur kështu firmat e domosdoshme që mundësojnë mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Ndërsa kryetari Lulzim Basha nuk do ta ushtrojë të drejtën e tij për të thirrur mbledhjen e Këshillit Kombëtar, Selami po ndjek rrugën tjetër, atë më të vështirën, për të vënë në lëvizje forumin më të lartë demokrat. Ky duket se është vetëm fillimi i luftës për pushtet dhe dominancë brenda opozitës. Për shkak të influencave dhe kontrollit të Bashës mbi Këshillin Kombëtar, Selami duket se do ta ketë të pamundur të mbledh firmat e domosdoshme për të diktuar mbledhjen e Këshillit.